еще помимо? Омонер. Омонер. Да, что-то не было. Ben umum program sıvarsa ne sıvı mazayı yaptı işte. Në emër televizis vetëvendosje, e dorëzova kërkesën në gjykatën kushtetuse për shqyrtimin e miratimit në kuvend të Kosovës të marveshjes demarkacionit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Lëvizja vetëvendosje është e bindur për ndryshet që këtu kemi pas shkelje të rënda të kushtetutës të Republikës Kosovës. Shkelja ma e rënd, të cilën dua ta potencoj këtu për para jush, ka të bëj me sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës Kosovës. Është neni 2 i Kushtetutës të Kosovës, paragrafi 2, i cili thëtë që integriteti territorial i Republikës Kosovës është i pacenushëm dhe është i patjetërsushëm. Ne mendojmë që me këtë vendim, deputetet e kanë shkel Kushtetutën, sepse kanë miratuar diçka që është antikushtetuse, e që është delimitim në vend të demarkimit të kufeve. Pra që kanë bërë deputetet e Kosovës është kanë përcaktuar kufit të ri, gjë që nuk është e mundshme, është antikushtetuse dhe nuk ka qenë mandati i komisionit shtetëror të krijuar për përcaktimin e vijës kufitare se që kanë quajtur ata. Pra në vend që të ishte një shënjim i kufirit, ata kanë bërë përcaktim të ri të vijës kufitare. Edhe këtu mendojmë që është kjellë kushtetuta e Kosovës, pra ndaj shpresojmë që gjykata kushtetuse ta trajtoj, lëndën e dorëzuar nga lëvizjave të vendose, dhe si pas argumenteve dhe duke ju referuar kushtetutës, të konkludoj që me ratifikim të kësaj marveshe kemi pas faktikisht shkelje të rënd të kushtetutës të Republikës Kosovës. Ne kemi sjellë dëshmi të cilat të tregojnë që via administrative e Republikës Kosovës është në shpërputhje me Komisionin e Murat Mehes dhe principin të cilin e ka zgjedhaj që kufirit të caktohet për mes dokumenteve kadastrale. Nuk ka përputhje mes vijës kadastrale dhe vijës administrative të Kosovës, kështu që si pas Komisionit Badinterit, ajo që do tjetë më e rëndësishme është via administrative. Jo që kufirit përcaktohet për mes dokumenteve kadastrale. Këtu e ka bërë gabimin Murat Meha, po qka është më drastike këtë gabim e miratuan deputetet me ngritje dore në kuvendin e Republikës Kosovës. Ne jemi të bindun që këtu ka pas shkelje të kushtetutës dhe kjo do të identifikohet nga gjykata kushtetuse. Shikoni, ne e dim qëfar institucione kemi. Në nivel të qeveris, kemi probleme, gjytësori është i kapur, edhe gjykata kushtetuse nuk bën përjashtim prej gjendjes për gjithshme, sëse i kemi ne institucionet tona në Republikën e Kosovës. Ne e dim këtë gjë. Mirë po, ne duam që vazhdimisht të përmirësojmë institucionet tona, që ato të bënë më të mira, më profesionale. Kjo është detyra dhe puna jonë që e kemi si deputet. Mirë po, ne shpresojmë, ashtu si që ka marrë vendim gjykata kushtetuse për Zajednicën, pra që ka gjetë shkelje në 23 pika të Zajednicës, shpresojmë që edhe për demarkacionin të gjejë këto shkelje të njëjta.